Tu nga shkon i kallzon djemve Tahirit. E djemtë e Tahirit i kallzojnë Tahirit. E Tahiri kur të marrë vesh Ka dhe se ma përzit është ti. Nga me baba Po Xifi ka me shku atje. Po Xifi, Xifi nuk e ma... Xifi ti thëmë. Xifi ti thuti, se Xifi nuk e ma llafin, ma bet se baba vet është. Shkon tu nga i kallzon djemve Tahirit. E djemtë e Tahirit i kallzojnë Tahirit. Po ba. Po ba. Ha. O, o bre. Tahir të ardhën. Me ka ke? Kush? Bësi Tahir. Ku po mos kanë bo naj sen? Çka kam? Jo, a je i prega, a je i pregatit ti? Po be, a ti gjipi këto a kur ti mrejna? Jo, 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 mrejna, jo, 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 jo. Aman, babës mos më korit. Aj, që ai një men mërë të bisi foto brat Ka dalë me qëtë fik? Çu, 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 priti, çu, priti, çu, hec, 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 prit, hec, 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 prit, prit. E Allah, ja pruft, aty dreqka i je. Po, do më bëj urime, po si e pa emrin Maredin, Abedin, Sadedin, ka za be si e pa emrin. Nuredin ka me pas, Nuredin. O, baci Tahir. Baba e një Nuredin, baba i babës Nuredin. Baba e nisët, ase gjali e nisët Nuredin. Në kejtë e kina me Nuredin. Po, po, qështu, do, qështu, qështu. Nuredin, Nuredin. Iska, Arthej, si më tha e rrugës kërë. Fol, a më tha e Sadedin, Abedin. Faredin, Faredin. Ah, Nure, bre pis. Po gjem që i kam unë, pak e kanë bile. Ah, Bashkë që kishin qenë. Ma nxin jetën. Po, si thoni, a ka ma inat se në të vetë me bo për pes pare. E kush? Nura. Nura. Po ditën e vdekjes ja shumtoj. O, pis bre. Eh, i letin në pleqni ma keshti, ma shkurtova jetën. O bab, kafen gati e ki. Dhe pësësk, këm unë e kafen tane ta pi. Ma mirë e herë në kisha pi. Ah, Artan, po në kurrë s'e kisha pi kafen e saj. Ah, bir, Artan, po ka ma pru në këtë farë të flliqt, kur hajrin mos e pashë. A ju kam thonë bre se unë jam uki moqëm. Ani. E shtina Tahirin në shpi të me fol vetë me veti. Edhe Hanite? Edhe jemi të qasë për këshimit më dhe një një pit vetë jemi Sadik. A, Bedin, sa Bedin. Ja, e përzike shumë ama. A di çka na duhet me ba në plan që tash me Iskën edhe Artonin, kishin një, me kina pas në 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 keq kuptim ne për emrin. Ndrova ma vetën apet. A më kupton? To, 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 ti. E, kujton se ta mori nusën. Bre, pa rri bre që aty bre, piz bre. Haj, ku kuno. Bile për inati javë kemi bo. Për inati. Baca Tahir u sku që bo, si molle kuqe, këtë plas. E nis nga babës. Merre dullën, shkoni në sherë se harxhi është fru ka fundi ma. Jo. Ka mos e livriti vallon. Pse? Jo. A ba se ki zven se faltës të në levetki. A, a, nësë mësova. E, edhe se shkoj unë veti marrë dhe sosi punën. E, gjalim, shko ti. E, tigri babës. Ti kryn punë. Bere, bere një letër ti shkruj se ti derisa të shku E pa, Po, mirë, a, Bere, bere. Mire ka. e pa, a bat marrë edhe unë të që se bëgi mo të kosë këm marrë të isha. Hani be Po merr be çka dush merr. Po një të mo. Hec, çka dush blej. Edhe një kaset, se me këtë kaset mo përmet që di, sa interesant. Po bile edhe neve ne kemi mësuar atë këngë mo. Po, valla, po. Bere hani, letrën merr, ti shkruj, merr, bere letrën. Ha. Merr. Mashallah. Që më loni më më pak? Ta bujna, që sa mirë bo boshqa ti rrim gati edhe pak, se shkoj gati O, koha. leje punën bre, unë e kam tjetër gajle kam. Po çfarë gajle be vlla, pa s'ka gajle më të madhe se puna. Atë keqe çka e kam barkat, çka na i kurdisën atë punën ato. Me atë emrin. O, mos kofsha djali Tahirit, maje mend që kam një bonë aty. Maje mend çka po të thamë. Pa leje be vlla, po ti e nise këtë farë pune i pari. Ti erdhe në shtëpi, po thot, ku me di çfarë myzhde më të marrë, me na i dhonë atë at lajm. Ti këtë punën e bone e përzite ti. Maje mend. Kjo punë koxha e madhe ka me dalë. Veç unë jam të prit një letër, Salijat më vire. Që të dullën. Pa e që unë ushtri se lo. Ai dullën a? Po, po. Ata menen që me ato dokumente që e kanë bo si dulla budallës, mos me që ushtor. Ki me po ti iska që kam i bo. Ajo vlla, i përshtatën edhe letrat. Le ti, unë e kthejnë në ato filmat e mija të vjetra që i kom pasën se me këto ndryshe s'ban. O vlla, ma mirë i shkon ti grabna na i punës, sa jena tu mirë me ata miqtë e mi. Ty bë hajrë si na to papi ty në punëve kur gjo, veç, që jena të ratë e poshtë. Dhe ti rri rahat, ti rri veç anash rri kështu. Dhe mi këto punë mu, ti veç rri anash. Unë i bëj këto punë krejt. Po, po, be, po, mu s'më takon, bash mu mirë me miq, Po veç. ti s'ki mu marrë, unë kam mu marrë me ato. Se pite unë unë nis puna. Mua i Zifi mashtroj emri memri, tash e shohë në çka kam i ndodh aty. Po ti s'u desh mi kallzu babës, po nejse. Edhe, po qomi me punu në sena, Hajt, hajt, se ti ki, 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 ki daldis me këtë punën. S'di që tërsen ti, veç punë, punë. Që, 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 që. Qa ka ka marrë kjo për gut? Valla, diçka që të ka. Ua, Dullau! Ho, Pa, pa! po jam për të gut. Hec be, paja, paja! Hajt, Qa që që qejtë? Po Si ze. me maru me krapë. Hajde, Dull, hajde! qa ban ti këto? Hajde, kujtu shku ato? Në që deri shirë, po ti, ti çka të bën këtë si ajo bogla e lopës të me qëto? Punon ai sen. E me du. Po e valloj pa asë një ditë punë, a din? Pa asë një ditë punë. Punët ma mirë se ju i kam, që, që e o të bërë. Pa dhe ba, tu në e të punë ma mirë. Shaki, shaki qatë letër, Allah, ile, shaki. Naj dokumenta? Jo, për çfarë dokumente? Shaki, fal, fal, shaki. Po, baba më që do harxh pazar. A, po vjen me mu? Ja, s'guxoj valloj, s'guxoj se me bo me marrë vesh baba që e kum lshu këto pikën, më tranen. Po, për baba më se ki gajë, se ja gjini bu me e qetësoj. Hajde me mu. Që po vi? Hajde. Po, po, ai, ha. Ama, urt. E aty për para, për. As kena po, as kena ni. Hajde. A, ne shërdhan, hec. Hajde. Ama. Pas me shashtris. Kur s'mund me diktu këto? Ja, më shumë. Original. Fiks original. O, ka dali, ka dali. Ha, da da lëfës da, në të masa. Këto se bosh. Kujna në fime. Ka dale, ka dale. Ka edhe ju dy? Po. Interesant. Që shko kështë bo ju bashkë, pika kështu, shka ju lidh ju e dhe. Që do, janë të marrë me të mirë njëni tjetrin, po... Hajde inshallah, ta këshy me ku po del, se kërset. Pa, psa, s'ba mu që s'nua. Unë e bile kam e marrë në sherë, qka do të kam i ble. Po, iske! Edhe ti me letër si dulla, a? Re, pa e ko bo, si, mos mi prek letra këto. Shë mërë dorë? Le, ose prek. A e ndroj mëll ato? Në më të shtim gjepë. Merë, na. O, ta. Super, tamam. Shka pje zërbe nuk ta mora shpirtin. A që shanë, s'kini faju. Mungu mu si aleni kur sen. Kur si valon edhe kur s'kina me valon. Hajde, a shkojmë. Hajde. E se si ka e patën në rrugën e juve ju. Ma që heci, psa pjo tu të ma hec, hec. Që dhe, ves, ves një loftë jetam, ves pja. Majni me. Edhe boromic kam i dhanë bile. Rreni. Jep, jep. U gjithë. Edhe muslimanëve komunistave. Ne. Hajde, hajde, ves një kanina. Muse, po ku, ku, ku shkun këto djemtë e mi që, që pin sabah janë kërkuni? Ku hupën? Po, ku me di të babë, nashta janë zatet me vllazit e me të bo naj muhabet, a naj sen. Nashta kanë shku me një mu babës tem. Më gjithë pa në drishkt. E ti një ditët si, si, si gurë të spish. Ala se më njeh se qa njeri jam, se kush jam. Ala nuk më din mirë. Po qysh nuk një be bab, prej që jam kone vogël, baba më ka kallzu muhabete për ty, për çka ke ba ty në herë. Tash për çata i ty vjell ti sot. Dilën pi këtu më haxhuze, më. Ja, se je, je bo si, si, si tani, je tha, je bo si... Ma keq. Dil, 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 hup më pi këtu. Men që me bo naj namaz ti mirresh me babën tem. E, se baba jot, Jasina mos kënon për ditë, mos kënon hatme. Po fare flisë kishit janë, bre. E, uh, kem plase. Si e nënë sot pisava. Off këtu, off aty. O more Enis, bë më të miri, se mu kam po i da be da andra. Allah i hajre boft. Mytën andrat e këqija. Ka peshat babën tan, edhe vllazët e tu, vallaj ja kom nisë edhe ti mos me të besu. Pasha zotin po. Da ndreqi kryt. Që janë të të babe ato. Hec be pash zotin. Vallaj, nga bre, hec be shkojna deri te dada Xharije. Po hec be se veç ty t'u bo fëmi këtu. O nga bre, vallaj, ja kom nis mu bo shumë merak. Ti nuk, nuk je tu m'besu. Që të më kjarë po, pasha një zot po. Hajt kishe mos ta prishi, hajt një dit, hajt një dit, hajt një dit, ama, marë mo. Po e nis. Jam, jam lidhë që të me ty, valla. Po shka të baj, mër burr, shka të baj. Shka të bëj, shka të bëj. O e nis vallahi, pasha të madhin zot. Nuk jam tu mujt mi mshel syt. Po të s'je tu mujtun ti. O do ëndrra të këqija, kum nis, mu bo marak. A e nis jam i gjës 13 i ka bo, edhe qyteti s'ju ka nal, edhe mas 2-3 ditëve ka dal nara aty, ty të parin edhe, uf kështu, uf qashtu, andra, kjo, çka të bëj bone? E shka je tu dash be me thonë ti me këtë Jo, kur gja s'jam tu dash me thonë? Helbet, në më dha, a ki harru se qika e kujna jam, a? Ai, qika kujna e... Hes be pash zotin shko. Hes për në, në, në të kqyre Tahiri atë kqyre qështu. He, Allah t'i pruft men se ki tjetra Ti t'i marrë inshallah. Qu, hec, shko te dada Xharije. Unë me shku te dada Xharije me m'kesh këtë katën artë, mu që e ke për gryn e vetë. Për gru. Shuj për që të... Kurse vej, pasha një zot jo. Vjen Dulla e çoj Dullën. Aj, ai dreqi i vogël. Po kitë pi ati dreqi të vogël e kam. Mare me tare pis njeri. Pasha një zot mare. Që, që e kuj të kallzu se qika e kujna i. Allah. Që të shifësh ti. U qu bre dilëm pi sobe, qu bre se po t'i shti thojt në fyt. Qu. Dreq. Mirë e mëne. Mirë. Kaq she mirë ti. Se po priton deri te dada Xharije. Ishalla dhe ti bën më mirë. Uuu, zoti ma. Ej, bab, me e ditë çka ka të re. Ti, ti bre pis, bre idiot, më çove ke Nura. Me llafin tanë shkova atje unë. Në bënë për kërkon. Ani de harroni mo ato muhabete pash zotin edhe mos i zgatni kaq shumë. Ti, ti je bash ai kryesori, dhe ta pres qafën. Këtë zaballe pi ti e kemi. O bab, le, a po ngon sa çka po të tham ajo? Po fol, ha, fol. Poshtari sot ke n'katun. Po e din ato çka kina ne me agës Nur. Tha merre qëkëtë letër edhe çoja Nurës. E unë e mora. E çka shkrujke më të letër? Që be merre, merre vetë lexoje kqyre. Merre vetë, lexoj. S'dua as emna të vëndjoj. Pa be lije be bo. Po, çka shkruan, o, o pis, o idiot, o majmun. Merr suxhuk tessera leva. Ara krem, banane, merr berosh edhe kadaif. Sheva i shkruan, çka shkruan. Edhe këto ja u paska lshu. Gjifi. Jo, ti me letër si dulla, a? Re, çfarë e ko bo, ti, mos mi prek letra këto. Shë merr dorë. A, gjif e gjif. Bravo. U desh mi thonë mi marrë do të rejë si dulla. More baba jam bo merak. Pse? Hala more s'u kthy Dulla. Për ta thash shko bre ti me ta, mos e le vetat. Pas na mu bo merak për dullën se se sefte kemi quna. Po hajt se dine se nuk e ka për të parën herë në sheher. Jo, jo, ai kur del ai s'di mu kthye, s'di mu fryje në sheher. Jo be interesant, unë me vjet mos me shku s'u merr malli. E. Valla po. Jo, dhe jo. Pse ke marr fatën ti s'del, a ja baba unë ti e. Aha, edhe ti njaj si Dulla e konën kur ishe pa martu. Çka të ty zombe kam të fatave? Hajde dullën e kuptoj, hajde ti ka një ma. Çka të të penguve ti? Çfarë të keqe i të pati? Boll e ndershme, e respektushme, çka ka? A, e ndershme, baba, shumë e ndershme. Ja pastrove Tahirit shpijën,. E klupte na erdh gazepin e pa me ta. Jo valla hajrin aty ja po, çka? Unë për veti. Iha, mos me dit njeri me kurdis jetën tande. Po në shpi more kish met, grusja kish lyp për nuse. Aha, meno ti. E shkrujt mu konë ajo. Edhe, keq s'më ka ra, çka? A e konë kismet jem be? Po, po, mos e të ka bo si vetja të ka bo. E, ktheja babës fjalën. E, çfarë djali e kone, çfarë djali e bon. Ua ka dull. Ha be. Ua ka dalë be. Hej. Ha. Valla ojna vanu shumë ka më të my baba. Të herë rubon. Po be interesante. Hej. Ha? Hajde me shku. Ha, jo be, heki sytë atë. Këto janë të. E s'ban më mi pon karton këtu se shumë moderne janë. Po. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Si leuç për dukësh. Po. A më duket a o Xifi qaj? Po, po, Xifi, po, po. Kush ka në qaj me done veç? O, di naj mësafir Turkije, se kanë familjar këta atje. Po, ma. Pa si ka kallzu ki Xifi se këtu në katun mare, me po me këto done të shkurta, kanë me kesh këtë katuni. More, miki jam duket qaj. Cili mik be? O, e që e kam me një vesh, dulla. Kja. Po ki sot ku të shkojnë shpi? A ka nur? Bumbar ka me ja bo ato si. Këshore more ndone. A një gjëzë lekti pas ka vënu. A, vav, me ples. Ano, ma shkoj ka si boshko buha shkoj ka. Ko, ko, more. More, a zotit që pas ka me na bon katun. Dje bombash, sot modern nuk ka bo. Bravo be. Që të isha si alo e dhafë, veç mi morë për srani. Ha, po. Trona ja. Ama, hej, Ha. pasha zotin, ju të duk, ill, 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 ill. Po. Ill, po, po heke me këtë kapoq, heke. Po ti, a, a, a do me mit baba mu pa ples shpi me hinja? O, pa ples, ma, a ti me shka i të duk, hej. I të duk, sikur dë, në radi që dolin. Po. Ku, kush ka i të dol? He. Edhe komt, qëtash, për t'i she komt. Edhe apet. Komt vorda. Ha, e, po. Po s'më ka rrok dilli kur. Ja, e, e pse po jetë gjanë qëto? A. E A, se veç, se veç i ki bomba, zotë. E. S'kam qare pa e blenja dy cëpa dhane. E pa se si jeti pase. Na, Ja, a si. ka dolla ndërrohëm be pak unë qëto moj. Ja, ja, hajde edhe pak të mrinu. Alla ilm, qa kom po sot, ma mira mos me të kallzu heq. Fol, fol, se të jo ma shumë fjalë të pa vërteta e inate, se fjalë sahi. Mare dulla, mare ish bo sherli. Një me a, valla e kom ditë se baba e den shumë e i ka ble shpi në shehër. Po le mërë çfarë shpije në shehër. Po kish ble done të shkurta. Ku ku si shka më ka duk. Mshele be budall me done të shkurta. Pasha zotin po. Me dy sytë e me e posh. Bile edhe iska ke me mu. A një qka, i ri është, jeta vet, qysh don le të ecë. A thu kanë me lujt futboll tash me nisin kur shkon në shtëpi, a thu a shka kanë me bo. E, me të një e nisi kështu a, he he. Edhe para se me të grabi ty, thëshe qështu, me të po e nisi. Po që sa të kom të shtëpia. Po veç se di kush ka ik prej sakicës. A me se namin e boni. Pis. Atë më po zotin. Do këtë shkallë po kërsasin. Mos erdh dulla. Aj, aj, është aj. Ha? Kuku, shka më Që e desh me kështu shko vesh, o ti? Ku, ja, ja, veç Tahir ti kanë dojnë e dallaverë. Më pas kanë bo shkadjo. Mos më shko vesh, o! Ti faroj. A ti shpejt i faroj. Ku, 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 Çka e bame kështu o ti? Ku, ku, nga zet na qite. O, bab, E, jebën. a, së në këshire, a, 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 shka na A je mirë be ti o ti? Çka e çka e desh be kështu? Ik be se marre e shko veshu? Na korit. Doni me, po në sherr këtë kështu, veshën në nunë vesha. Marave. Po në sherr me ron bonor dhe ti me ron bonora. Vesh be shko veshu se marre e shko veshu? O, nga zet kanë më na qitë, no, ku, Baba ti, ku, ku, mos më ku. përzite. Dullo, Shi më qi çka e bon dhe alo fol? Hala ki Po ftyrë. nes, po unë është do me kështu, se unë do me gjithë nuse. Ke, po. Ki shka, ngosha po tham, prej tash kemi u vesh me tesha të leshta bile, edhe i s'kemi hekën. Be pis be. Mare du të me dalë. Hë. Ma, nuse do të kam e gjetën. Po që, nuse me gjetë me me done. Po kështu bënëm vesh, në vesh. Këtë katuni kanë me folë më re ki dalë ndone. A, o, ba. Edhe të done të shkurta, ti shën kon gata, nese, po këshyre, këshyre, për migu. ba, Oh, Po more, ku kina ma gjetë nuse? Unë e kam më ta prish Balli ma, punën. balli ma. Unë kam ja prish punën se kur Balli ma, ti dhe ja, ballën e tjerë, qëre, Çfarë bëjmë? Hajde shko. Hec, çubre, çuec. Hec dil veshu, hec. Si thef pis. Po është zotin e përkaton që të keq. Ku, ku pi marrës. Ha, nuse. Dulla kështë hinë moda, e të kështë qenë tita gjallë, dhe shkrushin për manekenë. Dhe adhuroshin si maneken i njoftën, a, he, he. E, Dulla sa herë ka dasht veshjen. Edhe ju se dini, Dulla ma shumë rrin sheher se në katun. Tani si ka nisë me done me hecën, dhe japin ma kollaj nuse. Halo baba su ko nervozu se para sabahit myzhdën ja këshim pru. Hani kush? Baba jat. Po kush se zem për njeri atë, deri dje hunë të veta s'ka mund t'i frejnë. Po për që ata do me plaste, se mos i shkon kërkushi as muhabetin sa këshe bo. Ja bëj, ja bëj se djali em ma ka bo këtë. Se ai kur s'ka qenë mik për mu si duhet. Kur s'kemi qenë miq. Po çka ma dini be vetin jo, krejt me hajni kini bo këto sene. Po më shile gojën, ve, pej, pise e keq. Edukatën që të ka dhënë Nura, baba jata, e, të ka dhënë edukat shumë të mirë, ha? Eh, je thaje, po, kane. Që ke se di çka është. I be ka i si është. Dardha e egër. Me preja dhe ose droni tel. S'ka ko rrita një hije. S'kam hije. Do është e mjellë një tjetër. Subhanallah. Ku ke djebe? More, kopuk. Valla ve, i na konë sheher me dullën. So, porën e kish pas. Po, zotin, a ti e shtine dullën mi ble që ato dune? A i blejti ve dulla? Ju valloj, veç i thash budallës, dulla, qa të shurë se mi vesh ti, a dhe që shtë rrinë, ue, shko e kom po i veshi. Ke kukulona e. Jo. Mirin ishin. Mirin ishin ati. Shumë. Po, ty e s'të i por tamon, mi vesh edhe ti, jo? Ja, more, unë nuk guxoj, ja, more, më po boba me asi sene vesh, mu më vranë. Ja, më çfarë, s'guxoj. Ah, shumë pare kish me vetë, ja? Valloj, qatë shumë kesh. Nuk e zhalet ke për kur gjonë beheqë. Hitë su nalë, qa s'ka blej. Hajde Isko, hec mi ka shpia se vokti drekës. E, lekta le të rrinë n'kllëq të vetin që këtu. A se ka vakt kë? Re, re. Re, te. Shere veç punë, shaka, shaka. Hajde bësë mirë me ta se... Enis, Që? Mos po na nin fata elbete. Çfarë fate be ti se di gjinaj se e smuta. Beri në kanë thonë doktor që shtatzanisën e qënë dhe në fund. E, ati baba së në përzimi, ndër zotit është. Jo, po valla, hajr ishalla, s'kena çka bëjmë. Enis nga babës, në kohë t'Titës, a e din Tahiri sa tokë ka marrë. Ja nisi me këtë Tahiri. Po, kom ni be babe, kom ni, po, çka me bo shti? Kom ni që i ka kogja do, po, çka të bëj? I ka për veti, i ka. E, babës, ato toka, që i ka zaptu ky, nuk janë kërkujna. Ky veç i ka dalë zot atyne tokave, tu e thonë katundarve që janë të mijat, edhe Tita e ka nejtë mas. Ha. E çka me bo tash në? Ha, i ka ma ato toka, a me plas në shti? He, çka me bo, he, ato toka para se me dek, unë kam ja marrë. Qysh be ke me ja marrë tokën e vetë? He, shumë kollaj, shumë bile. Po qysh, qysh, qysh ja merr, hajt, qysh? Baba të kallzoj. Ngoka. Ti me Dullën, keni me shkue te livadhet ku i ka. I merrni do kunja edhe i ngullni. Edhe mirë është aty me qillu një katundar, si dëshmitar. Edhe? Edhe një dokument. E keni edhe ja me dokument. Po ku e ki atë dokument? E, po, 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 në këto ditë, ku jam konë? Sheher jam konë. E kom nxjerr dokumentet krejt me nënshkrim. Ngom ti baba. Pa e menon se ku mundet me dalë kjo punë, jo? Ku ka me dalë kjo punë? Ha, Tahiri veç ka me dek prej inatit. Ka me plas. Po qikën be kina të ato? Po dy djem be i ka aj? Me ju vra baba nuk ju vret. Se qikën e ka te na, edhe ne kemi qikën te aj. Ne jemi qasi. E kështu i zojmë ngusht. Ku e babën? Jena të hi do llugave, po hajr ishalla.